Shkatroi rendit e shtëpisë e më pas të gjitha i hudhi në portu. Por një 23 vjeçar në Ferizaj nuk u ndal me kaq, pasi më vonë sulmoi fizikisht edhe nënën e tij. Indikuar nga lëndët narkotike, veprimet e tij ishin të dhunshme për anëtarët e familjes. Personi moshës 23 vjeçare, mbrëmjen e djeshme, kanosi fizikisht nënën e tij, po ashtu edhe shkatroi disa orë ditë të shtëpisë. I njëjti sipas fqenjeve është i njohur për probleme të tilla. Për këtë shkak, pas mesnatës, nëna u detyrua që djalin ta lajmërojnë në organet e rendit. E policia e Kosovës më pas e ka prangosur atë, duke bërë që mëngjesin e së premtës ta pres prapa grilav. Është arrestuar i dyshuar i mashkull kosovar për shkak se në ndikimin e lëndëve narkotike ka demoluar disa orendi në përshtëpi dhe e ka kanosur nënën e ti. Në konsultim me prokurorin, i dyshuar i është dërguar në mbajtje. Me rasin tashmë po merret prokuroria themelore në Ferizaj. Krye prokurori Shukri Jashari ka thënë se rasti është duke u hetuar, derisa i dyshuari do të qëndrojë në mbajtje deri në një vendim të radhës. Pasi që prokurori kujdestori njëti ka onë udhë që ndalohet 24-28 orë. Për procedurat të bëtë të tjeshme, vendosi pas të apërëm kazinin të nalë. Rritja e rasteve të dhunës në familje është bërë shqetësuese në Kosovë, pasi që dhjetra të tilla vazhdojnë të raportohen çdo ditë.